Pavarësisht seancave plot ty me kapsolla në Tiranë, Partia Socialiste dhe Opozita kanë shkuar të bashkuar në Parlamentin Evropian. Toni Gogu, që drejtoi Komitetin e Stabilizim Asocimit në Bruxelles, tregon për ABC News se si deputetët e opozitës bashkuan votat me socialistët për të bllokuar grekët për çështjen Beleri përballë Greqisë që bllokonte kapitullin e parë negocues. Këtë javë, majoranca dhe opozita udhëtuan drejt Bruxellit në një mbledhje me eurodeputet, ku vurese përfaqësues të foltores nuk patën asnjë sjellje të ngjashme me ato të Tiranës. Përkundrazi, Toni Gogu, që bashkëdrejtoi Komitetin e Stabilizim Asocimit, ka një falënderim për kundërshtarët e tij politik. Unë i vlerësoj shumë kolegët e opozitës, sepse nuk bën atë gjë që ka ndodhur më përpara, pra që Shqipëria të shahet Shqip apo anglisht në një vënd tjetër për kundrazi, u trajtuan problemet, u ngritën problemet që ata kanë, i ngritën edhe aty pa tjetër, por takimi përfundoj me një rezolut të përbashkët. Antarët grek ngritën çështjen e Fredi Belerit, duke u përpjekur ta konsideroj një çështje europiane, por ata nuk je dolën që ta përfshin këtë rast në rezolut. Edhe një her tjetër, opozitarët shqiptar kishin bashkuar qëndrimet me majorancën pro-Shqipërisë. Parlamenti Europian nuk e pranon që kjo është çështje midis Europës dhe opozitarët shqiptar u bashkuan qëndrimit ton që i rrëzuam propozimet e kolegut grek. Megjithkëtë, eurodeputetët grek ishin hakmar ndaj Shqipërisë duke mos lejuar që të përfshihej në dokument dakordësia për të hapur kapitullin e parë negociues. Po, ndikoi Greqia sepse amendamenti u keq kuptua tërësisht nga grekët, për shkak se brenda në amendament shprehej që meqense ne kemi bërë gati tre dokumenta që janë jashtëzakonisht rëndësishëm për grup kapitullin e parë, ne kishim thënë që tashmë nuk na ngelet gjë tjetër. Pra ne jemi tani presim vetëm vendimin e Këshillit të Evropës për konferencën e dytë. Në momentin që kolegu grek pa konferencën e dytë, mendoj që është çelje negociale dhe për këtë arsye vendosi po themi veton. Socialisti Toni Gogu shpreson që fryma konstruktive që opozita tregoi në Bruksel të vijoj edhe në Tiranë. Ervin Saliani thot se blokimi i seancave të parlamentit me tym dhe kaos nga deputetët e foltores duhet marrë fund. Saliani e quan të përmbushur qëllimin për cilin nisi aksioni opozitës në kuvend dhe thot se tashmë ka dy rrugë për vazhdimin e tij: radikalizimi i qëndrimit ose të gjendet një formë tjetër reagimi. Deputetët demokratë që prej 3 muaj shedhin flakadën, mbulojnë me tym e bllokojnë seancën parlamentare, mendojnë se kjo duhet të marrë fund. Këtë mendim e thekson fort deputeti Ervin Saljani, një herësh nën kryetari i grupit parlamentar demokrat. Duhet kemi një diversifikim duke gjetur forma dhe mënyra tjera dhe radikalizimin mund të prodhojmë me njerëzit, me pak knajsit e tyre. Por atë që kuptoj unë me diversifikim është ne nuk duhet lem dhe nuk duhet mbetemi peng vetëm i kësaj çështje, por duhet të diskutojmë për të gjithë temat e tjera që shqetësojnë sot shoqërinë. Qëllimin e nisjes aksionit Saljani e quan të përmbushur, megjithse thekson se opozita duhet të vijojë të kërkojë komisionet hetimore apo ndryshimin e përbërjes së komisionit të reformës zgjedhore. Aksioni opozitar ka arritur ta ndërgjegjësojë shoqërinë në lidhje me këtë element dhe kanë mbetur dy rrugë, të cilat po them ose të radikalizohet më tej ose të gjejmë rrugë tjetër zgjidhje. Edhe bashkimi i dy grupimeve që takohen së bashku prej fillimit të shtatorit, por që ende shmangin selin blu, duhet të mbyllet, thot deputeti demokrat. Nuk duhet zvarritur më, ne duhet të gjejmë rrugë ose të bashkohemi në diversitet ose secili të mendojë dhe të bëjë politikë ashtu siç e mendon. Nëse ky bashkim rrezikon të marrë dhe shumë kohë, deputetët edhe Saljani në rastin konkret mendon të marrë një tjetër rrugë. Besoj që shumë shpejt do të bëjë dhe qëndrim nëse nuk kemi një konkluzion dhe nëse ngjarjet zhvillohen me këtë ritëm të ngadalt.
Vangjel Dule, kreu i partis Bashkimi për të drejtat e njeriut, është qelluar me vez nga dy qytetarë në hyrjen e gjykatës së posaçme sot. Dule ndjek nga afër të gjitha seancat që janë zhvilluar deri tani ndaj Fredi Belerit, të arrestuar për korrupsion në zgjedhje. Vetë mërkurën në apelin e posaçëm ishte parashikuar seanca për kërkesën e avokatëve të Belerit për lejen e posaçme që kryetari i zgjedhur i Bashkisë Imarës ka kërkuar për të betuar në Këshillin Bashkiak. Seanca u shtypur në datën 29 janar ndërkohë, por edhe seanca tjetër për ndryshimin e masës nga jo arrestit në Burg në një masë më të lehtë sigurie, u shtyp për shkak se avokatët kërkuan përjashtimin e gjyqtares Daniela Shirka. Gjykata e apelit posaçëm shtyu për të enjten vendimin mbi ankimimin e ish-kryeministrit Sali Berisha për ndryshimin e masës së arrestit në shtëpi. Seanca zgjati rreth 3 orë dhe avokatët e ish-kryeministrit thanë se me paraqitjen e tij në SPAK të martën kanë rënë çdo alibi e prokurorisë posaçme se Berisha po ishmanget hetimit. Gjyqtarja e apelit që pritet shpall vendimin të enjten, Iliriana Uldashi, është gjyqtarja që zbuti masën e sigurisë për dhëndrin e Berishës, Jamarbo Maltezin, nga arrest në Burg në arrest shtëpie. Të njëjtën në SPAK pritet paraqitet edhe dhëndri i ish-kryeministrit, i cili do të merret në pyetje si person nën hetim për pastrim parash dhe korrupsion lidhur me të njëjtën dosje, atë të privatizimit të ish-kompleksit Partizani. Fatmir Mediu u përball në seancë në procesin ndaj Gërdecit me disa dëshmitar të thirrur nga organi i akuzës. Ata dëshmuan se vendi i ngritjes së fabrikës së demontimit të municioneve nuk ishte caktuar nga Ministria e Mbrojtjes, duke dëshmuar kështu në favor të ish-ministrit Mediu. Në seancën e radhës për shpërthimin e ndodhur në Gërdec, ku i pandehur është marrë ish-ministri i Mbrojtjes Fatmir Mediu, dëshmuan në proces dy dëshmitar të thirrur nga prokuria posaçme. Shkërzin Madani, ish drejtori i shërbimeve mbështetëse në Ministrinë e Mbrojtjes, deklaroi se për zgjidhje e Gërdecit si vend për çmontimin e municioneve u përcaktua nga kompania private, si dhe palët e tjera të përfshirën në këtë proces, por nuk ishte asnjë ndërhyrje nga ana Ministrisë së Mbrojtjes. Ndërsa lidhur me shkresën e përcjellme me faks, ku sipërsa gjendej shkrimi për Shkërzim Berishën, dëshmitari tha se ja ka kaluar drejtësisë juridike, pasi nuk i drejtoi atij. Në seancën e së mërkurës dëshmoi dhe ish ushtaraku Zenon Ferro, që deklaroi se ka kryer 3 vite burg për arsye që ende nuk i di. Shpresoj që të gjithë vinë dëshmojnë dhe të gjithë flasin se ka raste kur dëshmitarët do të thonë përfitojnë nga fakti, do të i të heshturit për shkak të procedimeve të mbarshme që kanë pasur. Në interes të zbardhjes vërtetës do ishte mirë që gjithë secili do të mbante një qëndrim. Seanca e radhës do të zhvillohet më 7 shkurt, pasi ish-ministri Mediu kërkoi disa ditë kohë për shkak të pjesëmarrjes në një delegacion të kuvendit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në konferencën për interferencat ruso-kineze në Ballkan. Dhoma e përfaqësuesve në Parlamentin Evropian votoi protokollin mes dy qeverive për emigrantët, më pas marrëveshja e nënshkruar nga dy kryeministrat Rama e Meloni do të kalojë në Senat. Italia, kujtojmë, do të financojë për ndërtimin e dy qendrave pritëse në Shqipëri, të cilat mund të strehojnë deri në 3000 emigrant njëherazi deri në shqyrtimin e procedurave të pranimit të tyre në Itali. 35 Dhoma e deputetëve në Parlamentin italian ka miratuar me 155 vota pro dhe 115 kundër dhe 2 abstenime projekt ligjin për ratifikimin e marrëveshjes Itali-Shqipëri për emigrantët. Pasi debat të ashpër në sallë pas kundërshtimeve të opozitës, Parlamenti dha dritën jeshile marrëveshjes mes Tiranës dhe Romës. Tani teksti do i kaloj Senatit për lexim të dytë. Marrëveshja do të hyjë në fuqi në një moment kur palët do të bien dakord, kohë e cila nuk është përcaktuar në këtë marrëveshje. Protokolli do të mbetet në fuqi për 5 vjet me të drejtë rinovimi. Secila palë mund të tërhiqet, por duhet të njoftojë me shkrim 6 muaj përpara, por kjo mund të ndodhë vetëm pasi të ketë kaluar një vit nga hyrja në fuqi. Numri i përgjithshëm i emigrantëve të pranishëm njëkohësisht në territorin shqiptar në këtë format nuk mund të jetë më i lartë se 3000 veta. Shqipëria do t'i jap falas Italisë disa zona për të ngritur qendrat ku do të mbahen refugjatët. Shpenzimet do të përballohen nga Italia, e cila do t'i paguajë Shqipërisë fondin e parë në shumën 16.5 milion euro brenda një 3 mujori. Marrëveshja u dakordua më 6 nëntor nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama dhe kryeministra e Italisë Giorgia Meloni.
Gjykata e posaçme ka dënuar me 127 vite burg në total 5 të akuzuarit për vrasjen e Behar Sofis në shkurt të vitit 2021. Ernest Shyti, që qëlloj për vdekje Sofin dhe bashkëpunoj me prokurorin për të zbardhur ngjarjen, u dënua me 7 vite heqje lirie. Ndërkohë, 4 personat e tjerë, Skënder Vathi, Bujar Leza, Leonard Gjigja dhe Giuliano Visha, u dënuan me nga 30 vite burg. Sipas prokurorisë, Skënder Vathi organizoi vrasjen, ndërsa Shytit ju premtua shuma prej 50.000 eurosh për të kryer ekzekutimin me porositë Jemin Sherës. Procesi ndaj këtij të fundit është veçuar për shkak se rezulton ende në kërkim nga policia. Një 28 vjeçari i cili shiste mina me telekomandë tek grupet kriminale u arrestua nga policia e Mirditës. I riu i siguronte minat në malin e zi, ndërsa gjatë kontrollit në shtëpi u gjetën armë dhe municion luftarak. Ky i ri, cili mbante në çantën e shpinës dy mina me telekomandë, u arrestua në flagrancë nga policia e Mirditës. Marian Gjoka dyshohet se do t'i dorëzonte këto mina te pjestar të grupeve kriminale për t'u përdorur më pas në ngjarje të rënda kundër personit. Gjatë arrestimit ati u gjetën dy mina me lëndë plasëse C4, ndërsa më pas gjatë kontrollit u shtruar në shtëpinë e tij në Rubik, u zbuluan një armë zjarri Kalashnikov dhe municion luftarak. 28 vjeçari, i cili nuk rezulton me precedent penal, ishte rezident dhe punonte në malin e zi, atje ku dyshohet se i siguronte minat. Burime nga grupi hetimit thanë se i riu i montonte vetë minat, ndërsa më pas u ashiste grupeve kriminale. Policia dhe prokuroria vjojnë punën për identifikimin e shtetasve të tjerë të përfshirë në këtë veprimtari. Mbi arrestimin ka reaguar edhe ministri Brendshëm Taulant Balla, i cili shkroi në rrjetet sociale se parandalimi ngjarjeve kriminale dhe goditja e armbajtjes pa leje rrit sigurinë publike. Europoli do t'jap ekspertizë Shqipërisë lidhur me krimet kibernetike. Ministri i Brendshëm Balla takoi drejtoren ekzekutive të Europol me të cilën diskutoi edhe për bashkëpunimin për identifikimin e policëve që kanë akses në aplikacionet Sky dhe EncroChat. Shqipëria në bashkëpunim me Europol ka arritur të identifikoj punonjës policie të cilët janë në hetim sa i përket qasjes që kanë pasur në aplikacionet e koduare Sky ECC dhe EncroChat, dërsa ky shkëmbim informacioni po vijon. Lajmi u dha nga ministri i Brendshëm Taulant Balla, i cili të mërkurën ishte në Hagë, ku zhvilloi një takim me drejtoreshën ekzekutive të Europol. Do të vazhdojmë të shkëmbim të informacion në mënyrë të përditshme dhe vijuese, me qëllim që të shkojmë në fund këtij procesi vetpastrimit të policisë shtetit. Pa kohë më parë, të gjithë punonjësit e policisë u nënshtruan formularve të vetë deklarimit nëse kanë përdorur aplikacionet e koduara, por të gjitha përgjigjet kanë qenë mohuese. Nga ana tjetër, në qendër të diskutimeve në Europol, ishte thellimi i bashkëpunimit për të çuar përpara procesin e vetpastrimit në policinë e shtetit, por edhe luftën kundër krimit kibernetik. Në fakt, bashkëpunimi me Europolin gjatë vitit 2024 do të njohë një nivel tjetër, duke shtrirë këtë në 120 aktivitete operacionale të përbashkëta. Kemi rënë dakord me drejtoreshën ekzekutive të Europolit për të marrë ekspertizë kryesisht në fushën e krimit kibernetik. Në Hagë, Balla u takua edhe me presidentin Eurojust, Ladislav Hamran. Ministri i Brendshëm u shpreh se Shqipëria gjatë vitit 2024 do të ketë 12 skuadra të reja bashkëpunimi me këtë agjenci, ndërsa pritet që të firmoset edhe krijimi një ekipi të përbashkët hetimor me Ekuadorin. Mbrim në fund të hapësirës informative. Këtu ndërkohë, informacionet të tjera i gjeni në faqen tonë të internetit abcnews.al. Detajet e zhvillimeve kryesore nga vendi, rajoni dhe bota e ndiqni gjithashtu edhe në radio në 105FM dhe në rrjetet tona sociale Facebook dhe Instagram. Një hapësirë e shkurtër, pas pak vjen Sport Center me Nertan Priftin. Bashkë mirupafshim.